siempre puesto por el sol. Cita rugăte crucitetit s-o spini în casta de umi, fleamui e carter, transparentă dânduar de pifozle, muzica ne-și da an, băd în atmosferă în geașme, si carnevali in Iohu i Rio de Janeiro. Gjuar të plota para fillimi të ndeshës, 30.000 adhorur të futbolit i kishin bushur 4 anët e stadiumit. Atmosfera i pozante të gjithë në pagurin për të fillimi në ndeshës të fundit të futbolizet Prishtinat, si antar e ligës e dyrë para publikut të tërë. 22 futbolistë dhe 3 gjyqtarë të paraqiten në qendër të fushës në transparentin gjithë në stadia e Titos. Duar të pike prendike nga të gjithë të tanishme. Fillimi i ndeshjes të ndoi lojë të hapur të shpejtë për fitore. Futbolistët e Radit pa kohë pas akullimit me lojë ofanzive filluan dhe përfunduan këtë takim. Loja e Tiu e musafirëve thuaj se filluan ka futbolistë dhe brendas të cilët në kombinim me precize dhe të shpejta shumë vjetë vinin deri te porta e musafirëve. Posta topi i filloi e kajake dhe pak fuqishme në fushën e gjepër, përnari topi të bë Kelmendi, i cili pas një kombinimi të shkurtër me Fadil Vokin, u gjendë në pozitë ideale për të shënuar, një për në qastin vendimtar, duhet të plogësht dhe rastit të shtoj. Që nga minuta e 5 në skenë paraqitet që ndërsulmuar si ekipit Prishtina të Fadil Voki. Loja e ti në pjesën e parë e të zazmoj, shënoj 2 gola, e përgatit i golën e parë dhe bashkëpunoj shumë mirë me agjët dhe lejtarët e dijes së mesnit. Minuta e 6 dhe goli i pari Prishtinës. Posa e mori trupin nga Canë, Fadil Voki me hapa të shpejt në kitoj ka porta musafire, i kaloj 2 pengesa, në 16 metrësh, gjuën, një për trupit bohët nga shtyra e majt i gule, në vend të duar u gjenë Krasnici, i cilë e plason trupin në rjerë, 1-0. Gzim i pa përshkrushëm në shkallët e stadiumit. Në këtë period, Prishtina vërtet të rëvën lojit e nivellit e lartë. Në minutën 24, 2-0 për Prishtinën. Fadil Morici në qendër të fushës për dhe përnari topit dhe si njështë të i vërtet me diagonale e gjenë Bokin të që nësimin të i karakteristik me kokë shënën golin të i të parë. Pas vetëm 3 minutave, goli i dyti Bokit dhe i treti i Prishtinës. Pas të ndërhyre se pali ush në ndaj tanës të i e 16 metrëshit, pason i krosin i mërkullushën i Rovovës dhe Bokit në nënqëri i shënën. 30.000 tifos në këndë dhe gjohet kënga dhe prorritet entuziaste. Loja e mirë e shpejt dhe cilësore u korruzua me 3 goda të bukur. 5 minuta prasët e ndurët pjesë e parë, justërari Velovic nga Valjeva, si ndeshe në otoqi pas një gabim, pas në dërgjurë se Arsenovicit në Bajkrasnicit në zonë në Rësi, pa u hamendur të regoj në pikën e barë. Nga 11 metrëshit, o për juaj të i pljokës dhe portjeri Nestorovic me leci e kapi topi. Në pjesën e dytë futbolistët Prishtina Sundari, mosafirët morën iniciativët dhe krijuan disa raste të vëllëqme. Njëpo, Vlaviqi sot ishte i sigur dhe intervenoj shumë herë me sukses. Pak përshkrimës të fundit të gjyqtarit në fush Gzim Iman. Të gjithë futbolistët u gjerën në duart e tifozve, të cilë në këtë minutë personin hyrën në ligën e parë federative që njerit është suksesi më i madh i Prishtinës në historinë e këtij klubi. Yeah.